Udumtimi i bashkangjitur me këtë postim, i ofron lexuesve një pasqyrë reale të asaj se sa po arrin të diplomuaret në Universitetin e Prishtinës të punsojnë në profesionet e tyre. Në pjesën e parë të tij, ofron të dhëna për herë të parë të numrit të atyre që janë regjistruar dhe kanë diplomuar në 4 fakultetet: ekonomik, juridik, filozofik dhe FSHMN në intervalin kohor 2011-2021. Në këto statistika, vërejt se si gjinia femrore është dëshmuar shumë më e sukseshme sa i përket të diplomuarve, ndonëse e përbëjnë vetëm 15.9% të tregut të punës në Kosovë. Në pjesën e dytë, dhënat kryesore të punimit, ofrohen të dhënat për 715 të anketuar që kanë diplomuar në këto fakultete, të cilët përmes përgjigjeve të tyre, japin përshtypje dhe përvojat e së kaluarës sa kanë qenë student në UP, si dhe tregojnë se sa kanë arritur të gjejnë punë në fushat për të cilat kanë studiuar. Pjesa e tretë dhe e fundit i dedikohet orientimit të rinjve në karrierë, si dhe kërkesave të tregut të punës përmes matjeve të bëra në disa prej portaleve më të njohura të punës në Kosovë. Ky studim është bërë në kuadër të projektit Heras Plus me mbështetje të ADAS austriake dhe Ministrisë së Arsimit. Juftojmë juve nxënësit e shkollave të mesme që të nxjerrni mësimet nga përvojat e të tjerëve në këtë hulumtim në mënyrë që të merrni vendim sa më të duhur për karrierën tuaj. Lexim të këndshëm.